Partia Demokratike ka propozuar disa amendamente për projekt buxhetin e ri të vitit 2025. Më i rëndësishmi sipas kryetarit Berisha është ai për sankcionimin me ligj të minimumit jetik 200 euro për çdo shqiptar. Në tërë këtë buxhet të lësh për pensionistët gjithsej 16 milion euro. Duhet kesh karakterin dhe moralin që se ka Edi Rama. Berisha ka hedhur poshtë deklaratat e pasardhësit Edi Rama, që nga Selaniku tha se demokratët e lanë vendin në mjerim, kur humbën pushtetin në vitin 2013. Sipas Berishës, pensionet në vitin 2013 ishin më të larta në krahasim me rajonin, ndërsa tani janë shumë të ulta. Kontributet në sigurimet shoqërore janë rritur. Fondi nga buxheti për këto është zvogluar. Berisha tha se 46% e shqiptarve jetojnë sot në varfëri. Ai ftoi çdo qytetar që të bashkohet me të në betejën e mosbindjes civile për zgjidhje të lira dhe të drejta. Për të përmbysur këtë regjim për të krijuar një qeveri teknike dhe zhvilluar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Lideri demokrat premtoi se me rikthimin në pushtet rroga minimale do të jetë 500 euro.